një person në akuzë në Amerikë, përfshirë dhe presidentin, brënda shtetit të New Yorkut, ka të drejtë të zgjedhë gjykatën. Gjykatën që do ta gjykojë, dhe ai, me sa më informuan, ka zgjedhur gjykatën e Staten Island. Sepse në gjykatën që është gjykuar, ndodhet një sekretare, nuk e di antare trupit gjykus, që ka qenë në punë se e Zotit Biden. Që sfondi është politik, është vështirë të mos besohet. Pse? Pavarësisht asaj që Amerika përfaqëson një demokraci më të konsoliduara, edhe me sistem drejtësie me filtra goxha dhe të pavarur, por sigurisht dihet konflikti me të demokratët që në zgjedhjet, reagimin e tij dhe çështjet për të cilat diskutohet janë çështje të vjetra. Jam prej vitesh, nuk është se lindi një fakt i ri sot nga një hetim intensiv etj etj. Kontroll banese i bën Trumpit, po kontroll banese i bën dhe Bidenit. Dhe unë dyshoj që kjo është një skenografi për të treguar barazinë, sepse njëri është president, tjetri është marrë në përgjegjësi. Gjithsesi, ajo që prevalon, kjo është ngjarje, domethënë që presidenti Trump, nga president më të fuqishëm të Amerikës, të thirret përpara gjykatës, kjo tregon një drejtësi të fort, po tregon edhe një president të fort i cili përballet me drejtësinë. Kjo është Amerika në fakt. Unë mendoj që për shembull një nga ato elementet që tha zoti Zogaj, pra është e vërtetuar që është falso, domethënë një atribuim falso, ajo puna e rojes Trump Tower. Ajo është vërtetuar që nuk është e vërtetë. E megjithatë është përmendur. Pra, duhet të dim që po, pra në atë tablon, në atë tablon e Amerikës së madhe, Amerikës së fortë, Amerikës demokratike, kanë filluar të shikohen shenja të krisje të këtij sistemi të kulluar demokratik, s'ka asgjë absolute, dhe kjo flet në fakt flet për një situatë të trazuar në politike brenda Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe të mos harrojmë që kjo goditje që i bëhet zoti Trump është në prag të zgjedhjeve. Ai do kandidonte për president dhe shikoni se si operohet, që shtyhet seanca në datën 4 dhjetor. Pra, jo, prit, këto janë zgjidhje inteligjente. Pra gjykatësi thotë në 4 dhjetor, pra ti je under attack, por në bazë kushtetutës italiane, më falni amerikane, ky individ, pra zoti Trump, pavarësisht kësaj afere nuk pengohet të kandidojë. Jo. Pavarësisht opinionit tim, ai DeSantis ishte. Jo, ai edhe ishte mund të jetë president. Shumë i përshtatshëm mendoj. Do të jemi qartë. Edhe një prokuror i zoti, edhe shohim me syrin e Shqipërisë. Ai është problemi midis republikanëve.